Donald Trump për zgjedhur presidenti 27 i shteteve të bashkuara në një ringjallje mahnitse politike që shkaktoi val trondice në Amerikë dhe në mbar botën. Trump bëhet kriminali i parë i dënuar që fiton shtëpinë e bardhë në moshën 78 vjeçare. Ai është gjithashtu personi më i vjetër i zgjedhur ndonjëherë në detyrë. Rezultati do t'ingëlloj kombanat e alarmit në kryeqytetet e huaja, duke patur parasysh stilin kaotik të udhëheqjes së Trump dhe propozimet ndaj autoritarëve si Vladimir Putin i Rusisë dhe Kim Jong-un i Koresë së Veriut. Ai u cilësua si një kërcënim për demokracinë dhe madje një fashist nga kundërshtari i tij, CVD-s presidentja Kamala Harris dhe disa nga ish-zyrtarët e tij të Shtëpisë së Bardhë. Megjithatë, elektorati amerikan u tregua i gatshëm t'i lërë më njëherë shqetësimet e tilla dhe t'ia dorëzoi kodet bërthamore zhvilluesit të pronave, të kthyer në yll të realitetit televiziv për herë të dytë. Trump mundi Harrisin një demokrate që kishte kërkuar të bënte histori si gruaja e parë zezake dhe e para amerikano-aziatike që u bë presidente në historinë 248 vjeçare të SBA-s. Në orën 5:37 të mëngjesit, Associated Press thirri Wisconsin për Trump me 10 votat e kolegjit elektoral të shtetit që e çojnë totalin e Trump në 277, shumë më tepër se 270 votat që nevojiten për të fituar presidencën. Humbja e saj përfaqëson një goditje shkatruese, nxitse ankthi për mbështetësit që të kujtojnë humbjen dërmuese të Hillary Clinton në 2016, por për Trump, rikthimi më i pamundshëm tani është i plot. Shumë analistë supozuan se humbja e tij nga Joe Biden në vitin 2020 shënoi fundin e karrierës së tij politike, veçanërisht kur një turme e zemëruar e mbështetësve të tij, e nxitur nga gënjeshtra e tij se zgjedhjet ishin vjedhur, sulmuan Kapitolin e SBA-s më 6 janar 2021, duke rezultuar në fajsim të dytë. Por ndërsa kontrolli i Trump i Partinë Republikane u trondit për pak kohë, ai qëndroi fort. Njëjorkezi i martuar 3 herë, i shpallur përgjegjës për abuzim seksual, mbeti një hero i pamundur i të krishterëve ungjëllor dhe klasës së bardhë punëtore. E sondazhet sugjeruan se ai fitoi një tërheqje të vogël, por domethënë se midis votuesve afrikano-amerikan dhe latino-amerikan, 4 çështje penale duke përfshirë një dënim për 34 akuza për krime për fshehjen e pagesave të parave për interpretuesen e filmave për tritur Stormy Daniels, do të kishin qenë shkatruese për çdo politikan tjetër, por vetëm duke se forconin pozitën e Trump me Make America Great Again të tij. Duke hedhur fyerje të ashpra, Trump la më njëan sfiduesit për kërkuar nominimin presidencial republikan për të tretën herë radhazi, pak para konventës së partisë në Korrik. Ai mbijetoi një atentati në një tubim fushate në Butler, Pennsylvania, një rritje që shumë aleate morën si shenjë nga Zoti. Një tjetër vrasës i mundshëm u kap në një nga fushat e golfit të Trump në Florida në shtator. Fitoria e Trumpit sugjeron që zëri i tij, shpesh i papërpunuar dhe i ngatruar, mashtrues dhe racist, ende rezononte mes votuesve të zhgënjur me establishmentin politik. Ishte gjithashtu një mohim i presidencës legjislative produktive të Biden dhe paralajmërimeve të tij të tmerrshme për rrezikun që Trump paraqet për institucionet amerikane dhe sigurinë globale. Rezultati i zgjedhjeve kërcënon konvulsione dhe protesta masive në të gjithë vendin. Trump kandidoi në një temë tashmë të njohur të fushatës së populizmit nativist, që premtoi dobimin më të madh ndonjëherë të njerëzve pa dokumente, të cilët ai i quajti si kafsh, me gjene të këqija që po elmonin gjakun e vendit. Ai u ankua se SBA ishte si një kosh plerash për pjesën tjetër të botës. Trump mori një dëm të madh nga njeriu më i pasur në botë, supermarsi i teknologjisë Elon Musk, i cili dha miliona dollar për votuesit në shtetet e luhatshme që nënshkruan një peticion të lidhur me komitetin e tij të veprimit politik. Ish presidenti i hodhi gjithashtu paditë e tij penale si një sulm politik, duke u zotuar për hakmarrje kundër armiqve të perceptuar dhe duke përqafuar retorikën gjithnjë më dispotike. Ai bëri komente ogurzes duke kërcënuar se do të vendoste ushtrinë brenda vendit kundër armiqve nga brenda dhe premtoi të falte mbështetësit e burgosur për kryengritjen e 6 janarit. Trump do të jetë presidenti i parë që do të shërbejë në mandate jo të një pasnjëshme që nga Grover Cleveland, i cili ishte në detyrë nga 1885 në 1889 dhe nga 1893 në 1897, përshtatur nga The Guardian.